Ngjarja rrallë ka ndodhur në aeroportin Algaut në Memmingen, Bavari, i cili është gjithashtu shumë i popularizuar nga udhëtarët nga Vorarlberg. Mbrëmjen e së ënës, një burr dhe djali i tij 4 vjeçar, u nxorën jashtë nga një aeroplan i Wizzairit pak para nisjes së tyre për në Shqipëri. Mbrëmjen e së ënës ka ndodhur një incident në bordin e avioni në aeroportin e Memmingen, pak para nisjes për në kryeqytetin shqiptar Tiranë. Sipas policisë, një shtetas shqiptar, 33 vjeçar, ka debatuar me ekipazhin, i cili është shkaktuar nga pritja e gjatë dhe temperaturat e larta në avion, transmeton portali Shtegu. Pasagjeri, baba i një djali 4 vjeçar, i kërkoi me forcë ekipazhit ta hapte dyert e avionit sepse ishte shumë nxehtë për djalin e tij. Më pas, ai u largua nga avioni.